Luizi dhe Kiara më në fund bashk pas disa ditësh në rrugët e Tiranës. Luizi ka postuar edhe një story nga avioni ku ka thënë se po kthehet në shtëpi, tek shtëpi e ambla shtëpi. Ndërsa Kiara e ka pritur në aeroport dhe mezi ka pritur që tashmë ata të dy të jenë sërish së bashku.